Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memlik Krasniqi, e ka cilësuar draft statusin asociacionit të komunave me shumicë serbe, të cilën Kosova e pranoi javë më parë. Donse sipas tij, njëti nuk është final si një superzë etnic, me çka mekanizëm është pranuar në këmbim të njëjës de facto e jo de jure. I pyetur për komentet e ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Jeffrey Ovenier, i cili deklaroi se draft statusi është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, Krasniqi tha se garanci për këtë nuk mund t'i jap askush në këtë fazë. Krasniqi, i cili ka pranuar se e ka lexuar draft statusin, e përpiluar nga komuniteti ndërkombëtar për jo në takimin që ka pasur me të deleguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, i cili javën e kaluar takoi kryerët e partive opozitare, ka thënë se në momentin ku në preambull të draft statusit ka referenca direkte të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit, organizatës së kombeve të bashkuara, atëherë nuk vlen më kushtetuta e Kosovës.